Shtëpinë ja shembën fadromat e inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit një ditë më parë, por Liza Marku nuk është larguar prej rënojave të saj. Nuk kam fletë jashtë. 78 vjeçare në mëngjesin e të njëjtës e gjetëm në hyrje të banesës së shkatëruar në lagjën 5 Maj në periferi të Tiranës. Na tregon se do të vijojë të qëndrojë këtu derisa bashkia t'i detajojë në kontratë se çfarë do të përfitojë familja prej 14 antarësh në këmbim të shtëpisë 3 katësha. Bie karvatin, dyshekun, i bëm bilgazin e futëm në çadrum se si ka met. Nuk bëhet pallat e gjallë këtu, nuk futet kush kom pallat i portën. Pa më caktu vini se kur tu. E një du vini këtu. Asë nuk du në shkoza, asë në selita, se ka me në nej. Se me në me bo pallat e këtu, me pronë të hujtë këtu, për të hujtë nuk kanë përgjetu këtu. Kënë përgjetu, nësë e këmi bli. Familia Marku nuk ka rënda kort me bashkinë e Tiranës. 78 vjeçarja thot se asë kush nuk ka shkuar të diskutoj me ta. Sa në me të gjaketën ti në madhuro mu, si ta fund ti madhuro, për shem me pëti për ta. Se kush kush në dyqan, e merë e shakish gjupo i gjaket, ti e blinë, sa i step pale. Pra, ky, kishtë të thanë, hajdi, kishtë e vetë me bizitu me net. Të njëtin shqetsim, Dan dhe Bekim Cerri, shtëpia e ti në proces legalizime preket nga projekti i rindërtimit, por ai nuk dien dhe se çfarë do të përfitoj pas shembjes së saj. As ndërtesa se ka jetojnë me kuror, një person nga familja merë, të tjerë dalin mes rrugës. Është kontratë, premtimi, që bashkia e Tiranës të premton ty që në një të ardhme, unë të ofroj aq metra katror në dërtes, jo truad, në dërtes, aq metra katror sa ke, po se kur, se ku, në gjvend, në qfar krahu, nuk e përcakton fare. Kështu që për dresa kjo kontrat është një ëndshme, ne nuk firmosim. Marrëveshja këtyre banorve të legjës 5 maj i duket e dyshimt. Gjëja më e shëmtuar tjetra është sepse ti nuk e firmos të kontrate nëse nuk deklaro me shkrim që unë pronën time ta jap me dëshirë, pastaj të firmosësh këtë tjetër. Familja Cerri druhet se fadromat e IKMT-s do të kthehen për të shembur shtëpit, parën dakord me bashkin. Antar i saj gjithashtu denoncon dhunën e ushtruar ndaj tij nga policia të Mërkurën. Jam afruar shefit të mësajt të policisë për t'i thonë të lutem shumë, me thuaj arsyen pse keni ardhur, sepse para 3 ditësh bëm një kërkesë të detyruar përgjigjshme policisë që në orën 10, në datë 19, në cenohet e drejta e pronës dhe jetës duhet mbështetje nga ju. Ky nuk më dha sqarim, thjesht u tha kapeni këtë dhe futeni brenda. Më kanë kapur zvarr, më kanë futur brenda duke më gjuajtur realisht. Pra ta marrësh tjetrin me dhunë, ta fusish brenda për mbrojtjen e pronës dhe të thuash për arsye intervistimi, unë nuk kam park. Rreth 430 shtëpi në lagjën 5 Maj në Tiranë do të shemben, ndërsa banorët do të kompensohen për pronën e tyre. Në këtë zonë parashikohet të ndërtohen pallate për të strehuar banorët e dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit vitit 2019. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.